Banorët e zonës që njihet si zona e vilave amerikane prej muajit shkurt po përballen me bllokimin e rrugës si pasojë e rrëshqitjes së dherave. Pavarësisht kërkesave të shumta pranë Bashkisë së Tiranës, kjo e fundit nuk ka marrë asnjë mas konkrete. Banorët kanë marrë disa herë fadroma për ta pastruar vet rrugën, proces ky që nuk është lejuar nga policia bashkiake. Ata shprehen se kjo rrugë është kthyer në një problem serioz, pasi në raste sëmundjesh ose fatkeqësisht si zjarri. Në këtë rrugë nuk hyn dot as ambulanca dhe as zjarfiksja. Problemi jonë është bllokimi i rrugës. Rruga ka qysh 12 shkurt që është bllokuar. Janë informuar të gjitha instancat, ndash ta mohojnë ose mos e mohojnë si njësia bashkiake, si bashkia, si policia, edhe emergjenca civile. Kanë erdhur dhe kanë punë dhe nuk kanë vënë akoma një zgjidhje. Populli është i irrituar, nuk kanë akalon. Nuk ka ku hyn ambulanca, nuk kanë shkojnë kalamajt në shkollë. Kemi pritur 6 muaj që të japi zgjidhje, nuk jep zgjidhje. Ky është me 10 shkurt, është e bllokuar rruga. Jena kanë bashkie, nuk ne ka ngel gjën tjetër, vetëm dalim bllokojmë rrugën kryesore. Edhe te avokati popullit na kanë. Edhe tashi as ne vje fugon, fëmijë është me shkuar në shkollë, as ne vje ambulancë, as ne vje zer fikse. Banorët të revoltuar shprehen se janë taksa pagues të rregullt, por pavarësisht kësaj nuk marrin asnjë shërbim nga bashkia, madje edhe kanalizimet dhe mirëmbajtjen e rrugës e kanë bërë vetë. Rruga është me emër Kolkomsi. Pse mos hapet rruga? Shteti ka për të dy me bë, vetëm me taksat e kësaj lagje shteti e bën këtë rrugë. Po këta taksat i futin në xhep lekun e futin në xhep, nëna xhepitin. Pse? Na me lektorë atë bën, me rrugën po hapim lektorë. Me lektorë fatrove ne kemë marrë vetë. S'ta ka punë shteti. Dobë që të kalojmë rrugë. Paguajmë taksa, paguajmë ujë, paguajmë drita, paguajmë rrugë, paguajmë edhe mbeturina që i hedhim i paguajmë. Edhe këto që i marrim i paguajmë. Ja, urra rruga 6 muaj pa rrugë. Kanalizimet e ujra zeze kena bën vetë si lagje. Gjitha si lagje. Deri këtu ku shëfti dhe unë herë hedhin i kena bën vetë. Po pse vetë? Po s'na e bëkush. Si ka bën njëri. Të indinjuar qytetarët shprehen se marrin edhe gjoba për parkimin e makinave, pasi nuk kanë ku t'i parkojnë dhe në shtëpi nuk i marrin dot për shkak të bllokimit të rrugës. Lë makinën çdo natë rrugave. Sa s'kena ku të futim në shtëpi. Familjarëve këtu, çka vën ka 20000 lekë gjob parkim në lum. S'kena ka. Tu parkim në lum, ti ku s'ke më çu të shtëpi, ku do parkosh makinën? Ti na s'di ku më parku makinën. Ku di ku më parku makinën, shkretit e vila tek nëna nëna vën gjob, aty ku të vën gjob. Në këtë zonë nuk ka asnjë rrugë alternative, duke shkaktuar bllokimin e rreth 60 familjeve.